Po thjesht dakordim për në nënshkrim në një të ardhme të afërt. Rosti i Kosovës është i atillë që nuk ka mundur në asnjë moment pas luftës të shmanget idejë se dialogut me Serbin për ato arsye historike që i dim. Prandaj mi qenë se është proces, përfshin shumë faza, përfshin sigurisht edhe shumë marrëveshje dhe kompromise si që quajte, për mua të dhimbshme. Gjithmonë të dhimbshme për njërën palë, më shumë për Kosovën pra se sa për Serbinë. Dhe jemi në këtë moment ku jemi faktikisht është një lloj reprize e vitit 2013 dhe vitit 2015, ku diskutohet për marrëveshjet e kaluara. Pra kemi para vetes një propozim për marrëveshje të marrëveshjeve dhe jo kush e di se çfarë të re, dhe propozim që e përjashton fjallën, më thojza përfundimisht. Ku s'ka asnjë gjë përfundimtare, edhe sikur të nënshkruhet nesër. Edhe propozimi për fillimin e normalizimit, sepse kështu quhet, për fillimin e normalizimit të marrëdhënies ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, madje edhe aneksi, mjaft i diskutueshëm dhe mjaft misterios deri këtu, prap nuk po përfundon ky proces dhe kështu Kosova e ka humbë një dekadë të plot duke vrapuar pas asgjës. Në ato zhvillimit që i kishim këtu dhe prap jemi atje ku kemi qenë. Tani, çfarë na pret nëse ndryshuar nesër që të dyja, edhe propozimi edhe aneksi? Na pret një status quo e re. Prandaj, duhet jemi optimistë të motur, pa entuziazëm, të ruajmë arsyen, të dimë se çfarë po bëhet, çfarë po ndodh, si të reagohet, cili është interesi më i mirë i Kosovës në këtë moment ku na kanë sjellë, politika jo në brendshme, zhvillimit e jashtme, levizit geopolitike, ndryshimi i disponimit të Amerikanëve ndaj qeverisë së Kosovës dhe ndaj Kosovës në një farmase, dhe animi ka qeveria e Serbisë për ato arsye që ata po thoni, SBA-ja ka ndryshuar on? Pa dyshim që po, on, pa dyshim. Në çfarë aspekti? Sepse po tregon përkushtim në fakt. Tani po tregon një farë lloj përkushtimi, sepse ne kemi marrë disa ndeshkime, kemi disa penalti nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian gjithsesi, tërkohën jemi në penalti të Bashkimit Evropian, por në 4-5 vitet e fundit, veçanërisht që nga vendosja e taksës një të njanshme nga Kosova pa koordinim me aleatët, është një lloj zbehje e simpatisë gradualisht, dhe sidomos këto 3 vitet e fundit, këto qeverit që i kemi një pas një, në mënyrë absolute, simpatia ka rëshitur nga Kosova. Jo interesat amerikane, por simpatia për Kosovën, për shqiptarët. Po edhe nëse ka rëshitur simpatia ndaj Kosovës, ndoshta nuk është kthyer kah Serbia. Po, në mos shumë të madhe, madje edhe shumë investime, shumë përkrahje, shumë premtime. Dhe tani Serbia asnjë gjë nuk do të jap nga vetja dhe do të marrë shumë. Dhe kjo asnjë gjë nuk do të jap nga vetja, i bie që ajo nuk pyetet për integrimin e Kosovës në Bashkimin Evropian dhe ne gjithashtu kemi pasur një marrëveshje për atë marrëveshjen e mbarë për normalizim të marrëdhënieve që thoshte se as Kosova as Serbia s'do ta pengojnë njëra tjetrën në integrimin evropian. Pra ajo as nuk do të vendos për integrimin e Kosovës në Bashkimin Evropian, por shtetet e BE-s dhe as nuk do të vendos për antarësimin e Kosovës, bie fjala në Kombet e Bashkuara, por Rusia dhe Kina që e kanë drejtën e vetos. E ato janë në anën e Serbisë? Ato janë në anën e Serbisë, për këtë shikoj e marrëveshjen, sepse aty flitet për antarësim të Kosovës në organizatën ndërkombëtare, bie fjala. Po, me gjithë fatë, presidenti i Serbisë ka insistuar se nuk do të nënshkruaj kurfar marrëveshje ku përmendet pikrisht kjo mundësia e antarësimit të Kosovës në OKB. Nuk e përmban marrëveshja shprehimisht OKB-n. Përmban integrimet edhe të evropiane edhe të Serbisë edhe të Kosovës, por jo shprehjeisht OKB-n, se në fund fundit ajo s'është kompetente. Po përmendet, s'do ta pengoj Kosovën në asnjë organizata këto, kryesisht mendohet në ato organizata ku Rusia nuk ka veto. Ato organizata ku kemi dështuar më parë, në Interpol, UNESCO, bie fjala, që të mos e shfaq kampanjën kundër Kosovës haftas, se fsheta s'ka me bazë gjithmonë, por ju për shemë dhe në OSB, ku jënë 57 veto, e kështu më radhë. Pra,
me fjalë tjera, edhe po të nënshkruhet nesër, edhe po të garantohet zbatimi i saj, edhe po të garantohet që Serbia nuk do të jetë destruktive. Çështja historike ndërmjet Kosovës dhe Serbisë po ngelet e pazgjidhur dhe një kërcënim permanent mbi kokën e Kosovës. Natyrisht që nuk është fajtore kjo qeveri. As qeveri të Kurti, një, dy. Por... Ndoshta nuk është fajtore asnjëra qeveri e Kosovës. Sigurisht që nuk është fajtore tipike asnjëra qeveri e Kosovës për zhvillimet e botës ose për luftën në Ukrainë, bie fjala, por pa asnjë dyshim që janë fajtore për 10 vitet humbun atë Kosovës. Vitin 2013 kur shkalin sot është në glasën e pestë, bie fjala. Dhe kuptoni se çka është humbur atë fëmijë. Përndryshe po, e përmendëm që jemi gjatë në këtë proces. Bashkimi Evropian është ndërmjetësues. SBA-ja deri vonë ishte një farë lloj vëzhguesi, monitoruesi, por tashmë është përfshirë shumë a shumë. E përmendët zhvillimet geopolitike, vlerësoni se ndoshta ky është një moment për të lëvizur për para, pavarësisht se çfarë mund të ndodhë nesër në ohër dhe... A e ka shkaktuar situata në Ukrajinë një farë presioni që së paku të konsiderohet që ekziston një farë pajtimi, një farë marveshje në mes të Kosovës dhe Serbisë, marë parasysh që raportet kohë pas kohë tensionohen, situata ditë të jetë e paparashikueshme. Nuk ka dyshim që ajo është një nga faktorët lufta në Ukrajinë. Dhe nuk ka dyshim që prania ka hershme ruse në Serbisë domos. Por destabilizuese në gjitha shtetet e rajonit, përfshi Kosovën, Malin e Zi, kur e dinë se çfarë ka ndodhur, Bosnjë ku po investon rregullisht shumë për shkatrimin e shtetit të Bosnjës dhe Hercegovinës në Republikën Serbska, po ashtu edhe në vende tjera. Po ashtu edhe për te e saj, u përzgjidhën zgjedhjet amerikane, pa dyshim që faktori rus është një nga shtysat. Lufta ka qenë shtysë shumë e fortë. Dhe fillimi i saj ka qenë favor, jarë zakonisht shumë i favorshëm për Kosovën. Gradualisht u përmbys kjo situatë dhe kalojnë favorin e Serbisë, ashtu që Serbia tani të merret me të mirë, ti premtohet çka s'poj premtohet, asaj pa kur farë lloj merite, pa dhën asgjë për Kosovën dhe pa, monen men, kjo ka shumë rëndësi, pa asnjë lëvizje në sistemin e vet juridik, për sa i përket Kosovës. Dhe këta që po flasin për një de jure de facto, këta thjesht po mashtrojnë, sepse kjo situatë është shumë serioze, kur flitet për një jure në një shteti nga shteti tjetër, veçanërisht, nga një shtet armik shumë i fortë që është Serbia, e cila për fatin tonë keq është në mezh. Ka vazhdimësi toksore me neve dhe nuk është fjala këtu për ndonjë shtet civilizuar nga i cili po pavarësohemi ose po çkumarohemi të themi kështu popullorçe, nga ndonjë shtet i shullur i largët, po për një shtet që është jashtëzakonisht shumë fanatik dhe keni parasysh këto modelet që i ka sjell ky Lajçaku këtu në Kosovë. Janë interesante për të studiu, po ato nuk e përmbajnë në asnjërin rast një shtet fqinj që shtetin tjetër fqinj e konsideron tokë të shenjtë dhe për tokën e shenjtë ja vlen të vdesin breza e breza të tërë dhe se dërzon kur. Këto kemi qalu edhe ne në shpjegimin e karakterit të këti pretendimi serb. Këto ka dështu gjithmonë Bashkimi Evropian, këto shtetet që e përbojnë sot Bashkimin Evropian, po edhe në kaliumë kërë s'ka qenë Bashkimi Evropian, edhe sot, dhe për fatë keqë që aty ku është Bashkimi Evropian nuk presë, që do të ofrohen zgjidhje afat gjatë të qëndrueshme, sidomos, kur nuk ka një mekanizm garantues për zbatimin e marveshjes, pra mekanizm garantues, po vetë me lutje, me shpërblime, kështu me radhë, por në rastin e një shteti fundamentalisht, si që është Serbia, nuk do të bëjnë punë dhe për fatë keq, do të kemi shumë probleme të ardhme me këtë shtetë. Për ndryshe e kritikuat këtë marveshjen e mundshme dhe thatë se është ripërsëritje e marveshjeve të vjetra. Jo, nuk e kritikuat cilat... në marveshjen, në qovë se kritikoj marveshjen, e kritikoj nenin shtatë, i cili nuk është hapje pa kusat historisë, si që përdëgjoj në disa vende, por është mbi ndërtim, është pakon mbi pakon. Se po të hapet pakoja atë historinë, do të zëtë nabin të keqë. Sepse aty jënë disa gjona problematike shumë për Kosovën, të armën e sojë dhe ne kemi një falloj gulqimi nga drejtate pa meritume të pakicës serbën Kosovë, që
Në momente caktuar ka edhe të drejtën e bllokimit të ligjeve kritike për Kosovën, madje ndryshimit të kushtetutës. Po megjithatë, edhe Lajçaku, edhe Escobari kanë thënë se Kosova nuk ka arsye të friksohet nga formimi i asociacionit, meq po thuhet se kjo është punë kryer dhe duhet të formohet. Në anën tjetër, në këtë po insiston edhe presidenti serb dhe si duket mos pajtimet e ti për çfarë do marveshë është pikresh, sepse Lajçak biles këtu në ATV, ditë më parë kishtë thënë se në Ohër nuk do të jetë pjesë e agendës asociacioni. Asociacioni është çështje propagandës serbe. A ekziston, zoti Mavraj, ndonje formulë, sepse po përmenden 15 modele, 16, ekziston ndonje formulë që Kosova vërtet mund të themeloj asociacionin e komunave me shumit serbe, dhe njëkohësisht mos ta dëmtoj integritetin, sovranitetin e shtetit vetë. Ne kemi gjetë atë formulë, ashtu që shë kemi gjetë, mund spajtu mas me atë formulë, por është e palivizshme tani. Kosova ka bërë një marrëveshje për themelimin e një asociacioni të komunave me shumicë serbe, pra jo 100% serbe, por me shumicë serbe, dhe cila marrëveshje, të lutem e dëgjoj me kujdes, për brenda kishte një mekanizëm frenues, ai ishte gjykata kushtetuese, brenda marrëveshjes. Jashtë marrëveshjes e kishte garancionin e shkruar të Bashkimit Evropian se ky asociacion nuk po mendohet që të ketë kompetenca ekzekutive ose të themelohet si pushtet i tretë, sepse kemi pushtetin qendror, pushtetin komunal, mes tyre nuk kemi ndonjë lloj pushteti dhe tendenca është që të krijohet një pushtet mes këtyre dy pushteteve, të lartit dhe të ulët. Pra një pushtet i tretë, i cili nuk e pranon kushtetuta, dhe në qoftë se ne shkruajmë diçka të tillë, do të na e humbin 10 vite të tjera vetëm me interpretimin e gjykatës kushtetuese me këto trazirat thjesht në funksion të modelit rus, strategjisë ruse për zvarritjen e çështjes së Kosovës në pafundësi, sepse vetëm duke qenë e zvarritur çështja e Kosovës, ata mund të mbajnë trupa në Serbi, mund ta mashtrojnë Serbinë, e cila mos harroni, ka më pas goxha problem që të çlirohet nga rusët që i kanë depërtu tash sa dekada në çdo pore të jetës shtetërore, jo jetës civile, jetës shtetërore, përfshi udhëheqjen e shërbimit sekret serb. Përndryshe, Rusia, Serbia ishte gjithmonë e lidhur me Rusin, ndoshta problemi do të jetë që fillimisht Serbia të shlirohet nga ky ndikim i Rus që të mund të ecë përpara këtu në raport me Serbia, Jugosllavia në vitin 48 i ka ndërprerë marrëdhënien me Bashkimin Sovjetik dhe ka ndjekur një rrugë tjetër, Jugosllavia e atëhershme. Rivendosja e interesave të ngushta është bërë tani pas lidhjes së çertës së Kosovës, dhe sidomos pasardhës se Vladimir Putinit, i cili sot me shumë të drejtë është nën kërkim arrest nga gjykata penale ndërkombëtare. Dhe ky është një lajm i mirë për ata që morën pjesë nesër në Ohër. Është një lloj çlirimi psikologjik për Vučićin, i cili siç e dini është një lepër i madh që ju ka shitë opinionit serb si një luan që imbron fort interesat e Serbis dhe ka leju ngritin e fashizmit serb në mediume publike në institucione shtetërore në jetën e gjithë mbashme serbe dhe në përmasat qëfar thjesht nuk dalojnë asgjë nga ata që e kanë themeluar fashizmi shumë kohë për para ti. Dhe kjo është një radikal që vjen nga shkolla e Vojislav Šešeljit. Këto ka gabu shumë Evropa, që ka financu shumë, po dhe miqë tjerë, që kanë financu shumë në Serbi, pa i kërkuar defashizimin e jetës publike në Serbi. Ne, për ata, jemi thjesht njerëz jo më trend i dytë, po jemi kafsh mediat e ty në publike. Dhe nuk mund të pritet mirë marrëveshjet në Serbi për sa i përket Kosovës dhe mund të ketë trazira edhe atje. Në mesirash, Luan, në opinionin publik të Kosovës, po konsiderohet edhe kryeministri Kurti, në raportin e ti, karshi Serbis, karshi presidentit Vučić, një mendimi juaj i lidhur me sjelljen e ti deri tani në këto pak takime që kishte me presidentin e Serbis dhe me faktin që ka deklaruar qartë shpesh që
asociacion një etnik në Kosovë nuk do të ketë edhe ky po ngul këmbë që kjo të mos ndodhë? Ska nevoj me ngul këmbë, sepse ajo është në letër, nuk ka asociacion një etnik. Në qenë se më pyte për te, unë zëtë dëshira e farë më pyte për te, për më qenë se më pyte, shkurtimisht për them që asë një shtyllë e veprimtarisë se ti politike, 20 e sa vjeqare dhe i sot, më nuk existan. Këtë gjitha shtyllat e programit të ti, e ngritjes e ti politike, janë shembër. Prandaj sot, i njëti e madhëran një asociacion që sështë a i 2013 dhe 2015 në pikën 7, aty po mërmëron diçka që mund të më ndalë shumë e pakonshme, po për para se t'i shojmë gjërat në letër, të mos flasim, po ka pas një ditër procesi që aje ka uheq në këto 2-3 vite, Lajçako, Borelli, ka pas diçka misterioze, ka pas diçka private që e kanë bëjt shumë ofre vetës, dhe në qofë së është marveshje për njëzit, njëzit mund të reagojnë negativisht, nuk është mirë të mba atas një gjemë shërt, asë momenti i fështirë, ma i fështiri, të thurë njëzve, sepse ma letë bashkunon me ta. Thoni se nuk ishte transparent ndaj qytetarve, ndaj opozitës, kuvendit? Jo, aspak. Ska nevoj të thurë të opozita, qytetarët, kombi e shqiptarë, që është në të sa përqenë këtu në Kosovë, din shumë pak. Po, në fakt, procesi dialogu gjithmonë e kishte një farë fshehtësie në vete, pavarësisht se kush shkonte në Bruxelles. E kuptoj që disat vërteta të thuën para kohë jenë shumë të rëzikshme. Unë e mirë kuptoj plëtsisht këtë pjesë. Po, nuk e mirë kuptoj kur digjet Kosova dhe në fund neve në adele atje një nivel krejtësisht tjetër shumë i lartë se sa asociacioni që e kishte Kosova të nënshkruar, dhe të gjikuar në gjikatën kushtetuese, dhe të garantuar nga Bashkimi Evropian që s'do të ketë kompetenca ekzekutive, tani, me propagandë, të ambalazhohet disi ndryshin, përpjekje me ngjitje në emër tjetër, po kushti është që ajo të fuqizohet më shumë, ose ti don me ngjitje emër tjetër, ose don me bëj çfarë do lloj ndryshimi dhe në opinionin vendor me shit si diçka tjetër. Mirë, po ajo në nivel tjetër, siç e thash pak më përpara, mund ndodh që na hum kot kohën në gjikatë kushtetuese, në forume të tjera, dhe përfituesi i vetëm këto janë thjesht armiqtë e Kosovës që nuk duan që të zgjidhet problemi historik Kosovë-Serbi. Dhe unë po flas, problemi historik. Ata ja kanë gjithë emrin marrëveshje për normalizim, që kur se shpjegojnë drejt se çfarë është, zakonisht shtetet që kanë luftu lidhin traktat të paqes. Dhe bashkësia ndërkombëtare angazhohet që ato shtete të pajtohen nëpërmjet traktatit të paqes. Ajo është marrëveshja gjithë përfshirëse, që përfshinë qështjit e luftës, të gjitha komplet, qështjit ekonomike, qështjit politike, qështjit kulturore, dhe dëmë shpërblimit ose reparacionet e luftës. Por, kryeministri i ka përmendur të gjitha këto, por Vučiči nuk lëshon pe. Do të thotë, sa herë që Serbis i përmendet dëmë shpërblimet për dëmet që janë bërë gjatë luftës, pasta jeshtë qështje të pagjeturve, zëti Mavraj. Po, që u zhduk komplet nga digitalore të bisedimeve. Së bashku me qështje për arsimin, për diploma. Në anën tjetër për kryeministrin, qështje të pagjeturve ishte shumë e rëndësishme dhe thoshte pa u zbardhur fati të tyre, në fakt asë nuk do të negocionte. Unë e thash dhe më vjen shumë kesh që një ishë shoki imi i vitit 97, që të gjitha shtyllat e ngritjes ti politike përshi gjitha shtyllat e programet e ti politik për që fitu zjedhët janë shembër dhe nga janë nuk egzistojnë në asë kopertinat. A mundet e vetëm pak me ma elaboru këtë janë shembër? Ja, sa po i përmende, qështën e zhdukur, Bajram Qirkini, këta të tjert përfasus të familjeve të personat të zhdukur. Janë ca qështje që marrin më shumë kohë dhe kërpojnë më shumë trajtim. Atyre është premtuar se dhe tjetë pika një e marveshjes Kosovë-Serbi. Dhe së është asgjë kundi. Ne kemi në kohëllet e aty në 32-3 marveshje, kemi tema që i prekun, dhe sot edhe qeshtit e të zhdukurve, vareze masive e kështu më radhë. Mirë për përsa ko që kjo nuk vijet me pa, ata njerëz edhe për vdesin, pa ju thonë pak të një fjallë mirë, së një shpresë që
është e garantume, diko në përmjet dokumente pak më të fuqishme se sa marveshit ku qitet vetëm iniciali i par i emrit dhe iniciali i par i mbi emrit. Por, njëkosisht, për shambull, Serbia shpesh ka refuzuar edhe të filloj të gërmoj në zona ku dyshoj se kishte vareza masive dhe rritani, se sa fashiste është. Gjdo kryeministër i Serbisë përfshi atë që përkujtoj qeveria jo në Zoran Gjinxhiç në atë kohë, pra ndaj edhe kemi kaq shumë persona ende të zhdukur. Arsyeja që ndron të pikrisht të ky fakti që ti përthu ka thonë Vučiči jo, ka thonë jo në që se i ke pytë. Ata stonë po për asë një gjë. Aty në thjesht duhet të kushëzohet, të imponohet, të bëhet presion. Si? Paktën çështet shumë vogël për t'i bërë presion, shumë e pafuqishme në një farë. Jo, Kosova s'mund të fare hiç asnjë lloj presioni, shumë pak mund Kosova të bëjë presion. Mund të bëjë një obstruksion tjetër, por jo presion. Dhe duhet këta faktor, po këta faktor nuk i bëjnë presion, pa i bërë ne këtyre presion, pa i qitë kushte këto. Palet kanë qitë linjat e kuqe që ende nuk e dimi i cilat kanë qene, po e shohim dy linjat e kuqe të Serbisë, jo njohje dhe jo antarësim në OKB, po ende nuk i di linja tonë atë kuqe cilat kanë qenë. Sepse s'kemi parë asë një gjithë, duhet për jetë kohë, në është edhe s'kemi mi pa hiqë. Derisa të kalan një kohë e gjatë dhe të kenë mundësi historianet që ti morën ato. Zdo dhe atë besoj, po nuk që dina nëse edhe ashtu ndosë në mshefin ato. Është dashë edhe të jenë kushtet përveç linjave të kuqen. Nuk kemi asë një lojë. Këta shkuje edhe i dovë dhe edhe mishtë kaloj në onën tjetër, me gabime tua, me ato gabime që i bon veri. Tri herë i kemi shtin kuth policinë tonë atje dhe tri herë kemi dalë, që shkemi dalë falë Amerikanëve, pa goditje shumë atë mdo, ku atje i bom gjitha qedat dhe kriminelve unikë dhe i bashkumrës Vučiči dhe ma shumë. Po vëqe kriminelet. Pa, ta kanë qenë aty, gjithmonë, ata kanë vërë njëzë, kanë kryu masakra, kanë kryu spasërinit në këtë Mitrovicës e Vërejot, pas lutës, në pranit këforit. Në kërshina kanë befasu, kanë qenë aty. Por se për disa vite i kemi bëjnë në kontrol, duke i futur në institucione e kështu me radhë. Ta një radhën gjera, kanë dalë gjithë, kanë dalë. Kanë dalë pej kontrolën, ata s'dalën se i ko Serbia në kontrol, sepse i mbanë, i financonë, po edhe financohet të i tynë, sepse jenë thjesht kriminel që bashkëpunurin me familjen e Vučićit dhe me krejt familjen shtetërore të Serbisë për fatë keshë. Për ndryshe, në veri do të ketë zgjedhje së shpejti muajnë tjetër. Me gjasë jo. Partia, thoni se s'mund të ketë. Serbet janë t'interesum që t'i vazhdojnë obstruksionat dhe me këto masa, me këto përgdelje që shpo i bën Lajçaku, Borrelli dhe këta tjerët, Serbia nuk do t'levisë për para. Po në fakt lista serbe po pretë mi t'i shon zhvillimet të shtunen, pasaj eventualisht të vendosë nëse do të marë pjesë në zgjedhje, apo jo në rast se lista serbe merë pjesë në zgjedhje, atëherë themi se edhe ka kushte që të mbahen. Mirë, Kosova asë një gjë nuk dryshon me rëndësishëm, me mbajtën së aturin zgjede komunale. Po me gjithë atë është proces që duhet bërë. E ke fjallën ti të këthimi i leqëshmërisë së Kosovës. Në këte plan do t'ishtë një levizje për para, po unë nuk sho në mundësi të ndryshimit të shpejt të Serbëve dhe të këti lojtë Vučiči, që është në kryo të Serbisë, në javët dhe muajt e arshëm. Paktën këte vetë nuk presë në një ndryshim dramatik në sjellit e tyre. Për ndryshë e si e vlerësoni qëndrimet e opozitës në raport me përkrahin apo mos përkrahin që po i apë qeverisë në dialog? Hiqë më largë se sonte, po t'i kritika sërish nga BDK-ja. Opozita e Kosovës është në pozitë shumë të vështirë, për shkak të rezultatit zgjedhor, për shkak të ndryshimit që ka ndodhë në brenda për brenda t'yne, për shkak të arrestimit pa drejta që i ka bo gjykata speciale e Hagës, dhe ajo i ka bo pikrish për të ndryshu konfiguracionin politik të skenisë së Kosovës, dhe është këthy nga gjykata speciale në parti speciale, që përzihet regullisht në skenin politike këtu të Kosovës. Pozicioni i t'yne është thjesht politik, unë nuk kom pa refuzim kategorik, ose po presin që t'i shojnë në detaje, të gjitha qëfar ka kjo marveshje, ose thjesht përbëjnë kalkulime, po ajo që është evidente, asë njërë nuk ka thënë që ne nuk do t'a votojmë në kuvend.
dhe t'i shohim tani zhvillimit. Ata kanë drejt që t'presin dhe gjithkush që është i arsyeshëm duhet t'i pres letrat dhe t'i lexojmë me kujdes çfarë përmbajnë ato. Po kishte kryeministri takime me kryetaret e partive opozitare. Nuk është që janë krejtësisht të pa informuar lidhur me zhvillimet, me planin evropian. Po shoh kritika konsistente, por nuk kom pa refuzim kategorik ose shprehje të qartë që ata nuk do të marrin pjesë në kuvend nëse eventualisht vjen kjo marrëveshje për ratifikim. Dhe në gjykimin tim, në fund, do të marrin pjesë të gjithë, sepse ato janë marrëveshjet e tyre. Përjashtimisht, vërejtja ty në është, nëse këtu përmbahet diçka ma shumë se sa asociacioni i komunës me shumicë serbe, dhe nëse për çështjen e kishave serbe në Kosovë, ka diçka ma shumë se sa që ju jep pakoj atisarit, e cila s'po e themone, kanë thëmë të gjithë, jep ato drejta që asnjë shtet në Evropë dhe askund botë nuk e jep asnjë lloj kishe tjetër. Prej ashtë të mjeshtë malit Atos, që është në Greqi, e ka një karakter të veçant, dhe thjesht dikush që e jep karakterin kishës vetë në shtetin e vetë. Po, si kur Kosovë që e jep një shtetit tjetër, nuk ka asë një model tjetër. Jo pëse ne ishim atë zëmë gjerë, po sepse pakun e atisarët e kanë bërë ata vetë, si kur se këtë marveshi që e kanë bërë vetë dhe mësa duket fuqia imponuse e palës tonë negociatore ka qenë minimale në këtë marveshje. Okej, edhe një pyetje, kam së shpejti bëhen 2 vjetë nga qeverisja Kurti 2, do të doja një vlerësim tuajin për të mirat dhe eventualisht të këqijat për gjatë këtyre 2 vjetëve. Qka do që të thëja mirë, veç fakti i spastrimit etnik të shqiptarëve të Kosovës në këto 3 vite, sa është në fuqi, fryma e kësaj partije në qeverisje i rëndon që të gjitha. Unë punoj këtu në këtë objekt, në këtë kolegj dhe përshon ndryshime drastike, demografike, demografike, gjinore, këtu në këtë kolegj dhe në vendet tjera ku unë thjesht kom pas mundësi me sytë e mi në po ndryshime. Thoni se kjo qeverie ka fajn për këto ndryshime? Së është e domosdoshme me pas vetëm kjo fajn, unë do të regoj që... Jo, një pjesë përgjegjësie, se po fajn është... Absolutisht po, absolutisht po, absolutisht po është përgjegjësia kryesore. Po, në fakt, kosovarët ndër vite largohen nga vendi. Largohen, po si në largu kutë punësuarit. Ju kujtohen ato vitet kur iknin masivesh me autobus? Po, më kujtohen dhe... Atëherë nuk ishte Albin Kurti kryeministër? Nuk ishte Albin Kurti kryeministër atëherë. Por e ishte mëj forse sa një kryeministër me ato që i bënd të bashkë me dy parti tjera, opozitarët e asaj koha, dhe në kujtohet se kush edhe u printe aty në që hynin në për autobusa, kush hypte në Prishtinë dhe kush zbriste në Besjan, afër kufirit, me Serbin. Natyrisht ka pas ndonjë përjashtim aty në mesin e atyre njerëzve që ikni. Me qenë se mbyte për të rëgaj, atërë gjdo hap politik, gjdo ligj, gjdo zim administrativ, që për nëzirët, në këto 2-3 vite, është thjesht dekurajus, deprimus, ndryshimi prej atyre që ikshin ma parë. Tani është se po iku njerëzit e punësuar me pagat e larta, përse zda së kushtëri në këtë atmosferë të kontaminuar politike dhe njëzit e kanë humë besimin në dhevën e tyne, pavarësisht që e kanë votu këtë qeveri. Faleminderit shumë, zotë Imavrej. Ishte absolutisht në qësi biseda me ju. Shumë faleminderit e dhe për mua ashtu. Në ndërkohë shikues të ndëruar, kolegu im Lart Hoxha ndodhet në Ohër dhe i ka pritur pas përfundimit të darkes 2 përfaqësuesit evropian Josep Borrell dhe Miroslav Lajçak lidhur me takimin që do të mbahet nesër, megjithatë ata nuk janë deklaruar për media, por nga Ohri Larti e sjell